Fazem baús, deixam-me escuro, vão ir embora. Já é a voz do boi, do cartão de escritório das Suíças. A minha maltratem, portanto, seguramente. A minha oposida é de ser a Vanami Halle. Halle, que não gosto de gostar. Sado por pitcher, dialogas. Sado por pitcher, que te comunicas. Sado que és burro. Ata, kur kuptojmë të vërtetën, largohen fare nga sota. Nuk e kanë hallen as të informimit, nuk e kanë hallen as qytetarit, nuk e kanë hallen as një gjë, e kanë hallen vetëm përse nuk janë në pushtet. Dhe këtë e thëmë e bindje, së jam dëshmitar i drejt më drejt si kryetari i komendit. Sa do t'i lesh hapësirë, sa do t'i lesh komunikativ, sa do t'i respektosh, ata nuk njohin që tjetër. Dhe gjithë këtë zhurmë, mediatike, edhe rajonare, duke etiketu këtë pushtet, vetëm e vetëm për faktin se nuk janë të tërë. Pushtet vjen me votë, pushtet vjen zjedhjet. Me këto taktizime të harrojmë. Unë nga sot e tutje, me opozitën do të kemi qasje shumë ma koncize, sepse u pa dhe sot publikisht, që opozitës nuk e intereson informimi, nuk e intereson asë një gjë, po ja vetëm etiketa që dojnë të janë veshin të pushtetit pa drejtësisht. Gjallë që i këtajnë do t'jam tri që nuk dimë rëvesh. Ky popull e ka bo ndryshimin, ky popull nga ka dhonë mandati për me qeveris 4 vjeç, mas 4 vjeç e opozita me ke strategji ta gjeje vetë vetë aty ku e meriton. Edhe njëherë, e rikonfirmata, i kërkoj fali shëmbarve të shumicës për maltretimin si qik që i përbohet. I dhash gjithë hapsire me voqë, edhe sekretari kuvendit, duke prezentu, dhe gjithë pretarët e grubove, për të sjaru një herë mirë, se qështë e informimit nuk është problem e kuvendit asë i këti shumit, është problem e bojkotit medjeve që dojnë me ndjek agent opozitore. Unë këtu nuk i ndaloj, dhe unë të kuvendit që të vazhdojnë normalisht, dhe nuk të tjemi fare të ndikon se që me ndim dhe që kanë vështrim kanë opozita. Respektin e kemi bërë maksimal, ndoshtë edhe pak përshkak moshës që kemi mira ma për e rëgjë përsërisë. Ata vetë një halë e ma, halë që nuk janë pushtetë. Dhe këto, jo më garantoj. Diskutimi e bërëm në ditës, vetëm diskutimi e bërëm ditës nuk patë, por gjithëse se është kontributi e gjithëse se disë duket e paguim këtë kostë qoftë unë si kërëtarë të venë, qoftë edhe shqiptarë për alë dhe e pozitës. Konstatoj, në fënë së prezent dhe 20 për shqiptarë, për qenë sinqertë për alë parë me shumisën, po dhe me regullat e regullorës të vendit dhe status dhe i ligje, atëherë, propozoj që pika e parë e rendit gjithës, se i përket për Komisioni Komendat Zjedhor të të rriqe dhe pika e Abdulla Kashnisi pra pika e 7 pika e 7 dhe të jo, ato e konstatoj edhe vetë kontabilisti që ka një problematikë dhe më thëmë tabela e numerike pra e du të nështrojë dhe një në një qëshimë komunale, pra për disi materiale. Në thamë. Ok, atëherë, me këtë propozim ndryshim, konstatoj që të prezent nga 20 qëtëtar, atëherë, nxerë në propozim rendin e ditës. Kush është për? Kundër? Ska, abstenim, ska. Ollë di që tashë tutje do të mundoj debati destruktiv, jo debati konstruktiv, ollë di që një pjesë mirë në qëtëtave dëshirojnë realisht të dinë se cilë është djende dhe për institucionet, tuk e pasur dhe tykit dhe interesit dhe të kërë. Atëherë, ju kësha dhe gjithë dhe këshëtarë të jemi konkret,
preciso, não sei quem inscreveu, porque para deitar para casa, ter exercício em tábua, para destruir, para destruir, nem disse. De lá são, renditidas cada um bem, duas picas de rejura, uma pica a pau, uma pica a estado, estado, curso é, até se eu estou para praquista, para duas picas de estes, para também que ainda renditidas para Paula, nem é para mim sempre técnico, se dhe në kodë kërë për dopë. Kalojmë të pika e pare rendit ditës, që do tjetë shqyrtimi dhe eliminativi i balansit të budgetit të komunës të Preshevës për vitin 2019. Atëherë, urdoza me presje që jenë prezent, kërë i balans ka kalu ode, kështë komunal, normalisht në situatat tila kërë kërëjohen që si atmosfera sëmë të atë punës cilat së këpërën posë në për neve dhe për shqiltarë të kërë që kemi se ma e batë kemi posë si imun mo këtë po këtë kemi posë si për tishmëri e punës në kuvendin komunal që kjo zëmësia dhe tentativa me paraqi se ka arë fundi botës pëse që kështë në përdejtë në komunën e Preshevës. Dhe ajo vëzhgimi i punës, kuptimin e fjalës kreativitet me pas edhe me pas kur ka dishtë diskutimet me në shumë boshe dhe edhe të kasë. Për të pika rebalancit, mirë që në bashku dhe kryetari, kështu që mundet edhe kjo me shkëmë një shka. Rebalanci ka kalu në qilin komunal, nuk ka shumë ndryshime të mëla, janë disa pika edhe pozicione shumë vogle, cilat kanë ndryshuar. Është ndoshta po të ishte opozita këtu do të ankuaj se pse rebalans ka shpejt, edhe se kjo është një planifikim i gabueshëm me që me spodim, po është e kundërta, është një dinamike zhvillimeve shumë e madhe në komunën e Preshevës, edhe në përditshmëri po përgatiten prioritete treja, edhe po gjenden burime treja të financimit, edhe për atë edhe ka ardhur deri te ndryshimi i disa pikave. Ku dikun ku kemi para pa që të arxhuan mjetet tona vetanake, tash po kemi gjithë donator, edhe për atë ato mjetet janë dedikuar atë dikun tjetër edhe kështu. Nëse këshiltartë e tanë besojnë materialin e kanë marrë, kanë analizu, këshimi komunal këtu është sot prezent, edhe ata ditë në praninë e drejtorit financave e kanë analizu dhe kanë aprovu, unë mendoj se kjo rebalans thjesht e mundëson komunës Preshevës një funksionim mirëfilt edhe është jeshtë pjesë e një planifikimit adekuat të arxhimit mjetëve financiare të unë. Edhe duhet votohet. Përën dhe. Ndje. Nuk ka e në diskutim. Atëherë, pra konstatoj që prezent në sada 20 këshiltarë, pikën e parë shqyrtime dhe mirëtimi të vëzim në balansi të gjithë të vëndonë se këshirë për vizit 2019, e nëzirë në votim. Kush është për? 20 për 100. Atërë. Alojmë të tika dytë. Shqyrtime dhe mirëtimi të vëzim atë mendimi në vime në shqyrë të shkollë gjimazës të nërbërë. Edhe kjo është të tërsisht teknike, ka kalumë komision për mandate, hapi diskutim, nuk ka të paraqitur për diskutim, e nxjerrë në votim kush është për. Kundër? Pika e tretë e ditës, shqyrtimi dhe miratimi propozime argumentimi në dinamimin e shqyrë të shkollës si mesme teknike Preshevë në Preshevë, edhe kjo pikë është të porën njëjtë. Ka kalu në komisioni për mandate, nuk ka vrejqe, nuk ka sugjerime. Dhe to, dhe janë mund të këshillit nacional që ka të duha, po? Dhe që të bëja provojë? Vim komplet si paket. Mire të eksperimentës. Ka për diskutim? Nuk ka atëherë gjepë në votim. Kush është për? 20.
constatoi që në fika e tretën e ditës kanon njësër do dhe për. Fika e 4, qërtimi dhe negatimi propozim rëgjendimi me dhenja përqimi dhe raportit punës dhe raportit financiar për vitin 2018 kjene për punë sociale. Në të këtu raportin keni pasë që koma tjari ka në kohë. Drejtori i qendrës së shqiptarëshëm, kush ka pyetje ose për diskutim. Nuk ka të paraqitë për diskutim, atëherë nxjerr në votim. Kush është për? Kalëm të pika 5. Shqyrtime dhe mirativi propozim e akmendimi në vendin e përqimi për programin e punës për planin financiar për vitin 2019, qendrës për punë sociale. Parashitë për diskutim, nuk ka, atëhere, kush është për? 20 për, kundër s'ka, ose një s'ka. Pika e 6. Qyrtime dhe miratimi propozimat për njëjën me dhenjë e përqimit e raportit të punës e raportit financiat për njëjën 12 shtepisi kulturës e të artisa, kjo pika. Pika e 6, shqyrtime dhe miratimi propozim akmendimin dhe dhenjën e përqimit dhe raportit punës dhe raportit financiar për vitin 19, shtëpisë shëndit për shjeva në. Ndjes. Vetëm raportit bëhet fjallë se programi punës raporti punës dhe programi punës në formë të to. I ka gjash raporti punës dhe. E në gjerë në mëtjen, kush është për? 20. I ka e 7 është. Qyrtime dhe miratimi, propozim, akmendimi, vendhenja e përqimit në raportin e punës dhe raportin financiar për vitin 2019, shtetpisë në shëndetit për shqipë. Për ka lukë shqipë komunat, gjitha komisionit për në lukë, drejtori e shqipërëneshëm, nëse ka për diskutim, më ndrojnë. Nuk ka për aqitë për diskutim. E nëzja në votim, kush është për? 100 ska 100 ska. Pika 8, shqyrtime dhe miratimi, propozim akmendimin dhe dhenjën e përqimit dhe programin e punës dhe planit financiar për vitin 2019, shtëpisë shëndetit dhe shërë. Hape diskutim prapë. Nuk ka i përre qenë të diskutim. Zjenë, votim, kush është për? 20. Pika e 9. Qyrtime dhe miratimi propozim akmendimit me dhenjën e përqimit e raportit punës dhe raportit financiar për vitin 2019, bibliotekës me mentë Jusufi në Peshe. Gjeton, kërka. Shëndes. Shumë shkurt. Këm pas mjaftë që ka me thonë, po për shumë se opozita së qenë ka, për opozitën do është ta, është mirë që edhe këtë më mirë të talojë pike, ta. Këm pas mjaftë që ka me thonë për bibliotekën, gjithme që vëmë se punë ka lecë shumë barë dhe në aspekti pozitivë. Ashtë bërë vetëm një lëshim, që ose i keni materialet për para, që të vrejt i rekom, Këshilli Komunal e ka vrejt, që është mirë që edhe ju të kaloni, të raporti i punës të e financiarë.
Shumë e përgjeshme në fund, nuk është ajo shumë, por shumë duhet të jetë 17.222.600 lek. Vetëm kjo. Se për këtë raporti, këtë programi së komë një shka të raqonë, për një të të Shqyrtimet e miratimit propozimat në njënimin dhe dhenja përqimit për raportin e punën dhe raportit financiar për vitin 2018 në sportive Preshera për dhe kryshtë një raportit si për ka duqe të fitur shqiptar atërari me ka se kam të kryqe për kreditore nëse për diskutit për organi nuk ka të qitur atërën zeme do të në kush është për 20 Kalon të pika e 12, shqyrtime dhe kreativit propozima të vendimin dhe dhenjën e përqimit në programin e punë në planit financiar për vitin 2019, qendra sportive Preshela, e një i të avrem, në shqyrtosh, nuk. Zjena votën kush është për? 20. Kalëm të pika e 13. Shqyrtime dhe veratimi propozim atë gëndimi më dhejnë e përqimin në raport e punë dhe raport që financiar për vitin 2018 të punë në humanitarë. Kalë dhe të ore këtë këtu sekretarë në gëzën. Kva para që të diskutim? Zjena votim, kush është për? 20 për? 100? Pikare 14, shqyrtime dhe miratimi të propozim bërë pëndimin në dhenje përqimin në programin në qënë në planit financiar për vitin 2019, fondin humanitar, Hapi diskutim, nuk ka të përgjimë. Në gjenë votim kush është? Për. Kalon të pika e 15. Shqyrtime dhe veratimit propozim e vendimin në dhenje përqimit në raporte e fundë dhe raporte financiarë për vitin 2018 marës publike Moravica. Vitori është prezent. A vë diskutim. Ska për. Penzirën. Do të në kush është për. Kalon të pika dhe 16. Shqyrtimi dhe miratimi propozim atë vendimit dhe dhenje përqimin në programin e punë dhe planin financiar për vitin 2019 në marjes
Lidia Moravica. Raci të këtë që tem. Ska. Se më djemë në të kush është për. Shpesh ka më thonë
Këshyre dhe rrugën tonë edhe këshyre vizionin, realizohen dhe implementohen, mos u mirë me të kaluarën, mos u mirë me këta zotri të cilët në lanë të është vetë këtu në kuvend, e mos u mirë me ata të cilët thojnë, mos u mirë me ata të cilët e kanë vërët, i tash që e ishë një analizën të mirë në mletën, tjera, tjera, shpeshe më thojnë, por unë seriosisht nuk kam dëshirë të mirë në të, për ësit se kam punë më të meqme, edhe nuk mirë në të realisht, përveç që ndinu në publike, për të cilët janësën e emisirë, apo edhe në kuvend, është e bezdishme, në ben nga dhe më të umarë me ta, por gjithë një edhe më shumë, në format të ndryshme, më ndonë të imponojnë që të mirë në të. Unë du të sqaroj, që të arve tash, se kjo është e katërta herë në radhë që opozita në formë të koordinuar dhe sinkronizuar e lishojnë seancën e Kuvendit Komunal. Kemi pasur mbi 10 seancë, do këtë një letë është sot, apo e parë në këtë vit, ku kemi pasur akuza të lloj-llojshme, akuza pa bazë, akuza në drejtim shpifëse, për nesh, të cilët më në fond dilqin që nuk janë shumë të vërtetë, që të tarë të ndërruar. Unë mendojmë që jo ka arë koha këtën dhe personëve të cilët në vazhdimësi mundohën me shpifje të realizojnë interes dhe tyre që ajatë me një bojkot, i cilë është një bojkot moral. Nuk mendojmë ose qyteti jonë, qytetarë tonë, shqiptarë që jemi ne, e meritojmë të në vërsulin me thashë të thëmë një pas një. Nuk mendojmë se ne, me gjithë të problemet të cëtë i kemi në Serbi, me gjithë të problemet të cëtë i kemi në Preshevë, me gjithë këtë migracion, me gjithë këtë papunësi, e meritojmë një opozitë, e cila në vazhdimësi mundohet me rrenë edhe me shpifje që a imponoj një opinion të rreshtëm edhe shpifës, qytetit tonë, qytetarëve tonë, neve si shqiptarë. Nuk e meritojnë në. Seriozisht nuk e meritojnë. Edhe fakti që 4 herë këta kanë dalë prej seancës, për mu në nivel metafizik është që ne nuk e meritojnë në dëgju qëta, edhe pse një orë apet pak në i vrajtë të mbeshin. Unë besoj fuqimisht se opozita nuk e ka për detyrë që të mundohet me urdzu pushtetin, jo në Preshevë, jo në lugin të Preshevës, po në gjithë rajonime. Dukush të e ka një miskoncept të fjallës demokraci. Demokraci nuk do me thonë me ngajt pas pushtetit. Demokraci do me thonën me shku në gara për pushtetë. Kanë e bindë me të alonë votën, edhe e bonë këtë në shumis, ajta allë heqë për pushtetë. Demokracia nuk do me thonë me pas media të ndarë. Media të jonë të ndarë në përgjësi nga politika. Oshë një mekanizm shtesë kontrolus për demokracinë në jetë, a është i gjallë apo jo, a është i manipuluar apo jo, e tjera, tjera. Unë e të gjova në dërim pak me vete. Ta na jemi 18 qëtar, ju 18. Medjet tona nuk jo, medjet juve jo. Nuk ka medjet tona dhe tjuhët, o, shqiptar. Medjet janë media. Në demokraci nuk ka medjet e tona, medjet e juve. Në asë një moment, kur nuk kemi tentuar t'i cungoj medjet, kush do kohë që është, a janë këto fake news, si që është RTV Alde dhe RTV Preshevë, që janë jërëtën fake news në plot kuptimin e fjales, o janë interesa gjitë të theksum, të cilët me korës të poplit të vetë, janë mundu me përfitu për vetë vetë me hesën me Mercedesa dhe me kujti shvarkera këtu në përqitetë. Unë e këmë publiku këtë listë, edhe njëherë du me bo share. Në këtë listi kemi RTV Preshevë prej 2009, pasë që anës 2009 në bërë pozicion veti në bëgjet. Deri në 2008 në konë pjesë e pozicionit të shtëpijës kulturës.
Ako një të hishë më për logarismin. 150 milion dinar, për afërsisht 1.2 milion euro, i kanë marrë të azotrit. I kanë marrë edhe në 2016, edhe në 2017, ku unë kam qenë kryetar. Kush nuk i ka dhonë parën të vëpreshjerës? Kush është ai meqë me si Ragnia, se viso është i meqën? Me dalë me thonë, se nuk pijabin pare rëtë vëpreshjerës? Problemi është dukun qëtër. Problemi është monopolizimi i medjave, që PVD dhe PTSH e kanë bërë vite, dekade me ra, për me ndiku qytetarën e vend, mi a shpërloj trunin, e na që këtë monopol për prishin. Preshena kom, është media ma e vjetër në lugin të Preshenës. Preshena kom këtu i ka marrë vetëm 5.2 milion dinar, për 20 vjetë eksistencë. Na pëtojshmi medjet mi kontrolu një Preshena kom që ka egzistu, halë pa egzistu vetë na këtu, apo këta pëtojna petë me këtu i monopolin e vetë, në atë drejtim që që kanë pasë ma herët, mi avon 1 milion në euro, edhe kur që hishë mësë në pasë për të ndë. Apo në ashtë duku shë ma të një lajnë ndërmen të rëtëve Preshenës. Apo ma shumë i ma ndërmen të Preshena komit. Këta e kanë këtë problem. Në 2018 që ose thotë dukush rëtëve Preshenës ka marë pare. 2018. Nuk kanë bërë kërkes zërtare rëtëve Preshenës në komunën e Preshenës. Heq nuk kanë bërë kërkes. Këta e kanë të njëjtin mentalitet. Qëfar mentalitet e me? Rëtëve Aldi. Fani, unë s'me dija që 15 vjeti për cilë të nojme. Që 15 vjeti për cilë seancën, që 15 vjeti prodhën dojmë, a ka pasë një eftes? Kush është ajtë në meftu me marë pjesë në seancën? A di kush është ajtë? A është mi qësi më rakmijë në të është? Jo në bo mi qësi, edhe e kanë drukë partijë në që është. Edhe që të është, pëse o bo mi qësi, ne eve duhet më në impunu. Po ju kujnë ma të i tu, hej. Jeni media privat, të dëtë, bani kërkesa, qani projekte. Pse se kemi qita nga parë në dritë të këpazë? Po ti në februar jemi, konkursi e da se kina shpalë. A ditë atë dhe se kini shpërnda mjetet në mënyrë ligjore. Po pa ditëm, shala problemi. Po ata e dinë se kina shpërnda në mënyrë ligjore. Po i jo në mënyrë të interesit të tërë, që aty është problemi. Kush po thot që nuk ka marrë Preshena, rëtëve Preshena dhe Aldi pare në 2018? Kush po thot? Po vëdë, apo më fali, po vëdë shë? Maksimalisht i ka më pare edhe për zgjedhët edhe më nda vitit rëtë dhe përsheva me bazë pa tjak. Këta dojnë me hullë dhe punë qëtër problemin, a nuk i shofin problemet ku ata gjinde. Ka të zonë një mërë. Cida është ma e rondë. Zyre strimin e amar zyre dhe kompjuterët edhe vendi ku i kanë bërë aktivitetet e tëre? Apo ajo që rëtë dhe përsheva në 2018 pas ka marrë pare që s'ka më kërkes. Cida është ma e rondë. Jupi vës. Cëve është nërmë? Zyrën e trive e kanë ozurpu që 2 vjetë të gjymës nuk paguin asë qëra, asë rrujë, kompjuterët nuk në e kanonë. Hajduq! Hajduq! Ne e këna thonë, jësë për shpërdajsh një mjetër. Marë të i burë, ti hajduq, mund thonë muë që në në pobojmë si qdojtë, se pranoj kur, nësot në që vetë, kur më sa është në pozitë? Kur më sa është në seancë, se kemi gajtë në bërgjët, se lëmë në bërgjët, na e kemi shërbimin në sënë, se kemi në më marrë me këta, shërbim po dojnë me bërgjët, 3 vjetë mandat kemi endë, mundohen në format të ndryshme, në format të ndryshme mundohen me bërgjët shmas me urdukit për shtetë. Në jenit pa tonë sa mija, dhe se ja kish njës me shqit raga dhe banese të bërgjët, veç për me urdukit për shtetë. Mua ka ndoni ndërë, personalisht. Unë të shfrizoj rrasën, t'i farimendroj opozitën. Pa ka mbonin derë. Ska ndonë derë pa qenë, pa folë për muën negativisht. Hishë se ka ndonë, non-stop, pinisis e derin vëqic, këta që betjon vëqica, që mos i kanë thonë njerëzit, i kanë keq informu njerëzit. Ma ka mbonin derë, pse pëse këta s'ka ndihë me ekonomijën në marketing. Ska anti-marketing, veç marketing ka. Veç marketing kam bërë këta mërë, dhe unë du t'i falemendroj. Këta zotri që e kam bërë këtë. Mirë po,
ta haron, ta fshim pimenjes, që këta, dhe e sa na nuk dojmë, dhe e sa na punojmë që shdojmë, dhe e sa na imi të sinqerë, dhe e sa na prodhojmë produktën e të mirë në qytetet dhe qytetarët tonë, ta haron që mund më anë pështetëm. Qatë moment, që njësë në më posë në këta po vëdëshëja, me dalavera, me korupcion, me mos profesionalitet, me pas interesin e vetë, qatë moment, qytetarët neve ka më dënu, qështë i ka më dënu edhe këta? Apo për deri sa na jemi që këtë vijet, unë garantoj për që këtë vijet, sun në orëzonë, edhe ma shumë bani e sa me shqipë se sa i posë tonë. Sun në orëzonë, kur kushës janë, për në orëzonë, që 3 vjetë në gjithë rakmi e hupë zgjede, që 3 vjetë gjithë e ka, ka përqarë qëtetin edhe partijin e vetë, që 3 vjetë në gjithë e ka bokët, a nuk ka më kua me dhe ndërheqë a e tipja, po që shë shkepo? 12 vjetë e konë poshtet, 3 vjetë në gjithë, qëka s'ka bo në qëtet? Ta shkullë a kuzdojnë edhe keshët ne, po dëmë i bo terën informativ? Jo, ne imi vetëm kemi kundër monopolit informativ dhe imi kundër manipulimit informativ. Në që sa jemi në? A në? Nuk mundohemi në asë një moment një rajt një mashtu që të tarë. A këta që tre vjetë në gjithë të bojnë këtë? A nuk ka hafë, serios është më kua? Sikur Riza që ka marrë vesh? A i marrë vesh, ma i me që në heci. Edhe Raga me marrë vesh? Që duhet me heca? Hala me mbrojnë. Labidvarën e të përmendje? Me njojnë për labidvarën e të përmendje? Atë janë i kujtoj për qytetarëve? Na ka shndërru në nivel rajme, hala këtu delë thot, edhe e ka vjenë zyrën e të rime, delë këtu thot, jo dhe ju s'ku të rime punu, ju dalave gji, ju ku i di shka, ju ku na fantazon, na reciton, aty si ku më kurën në universitet të. Sa të marrë të ligjeratë, të duhet me forë konkret me fakte. Unë isha sa për mora dhe informacionin, që ka pas tentativ, edhe në takimin që e kanë pas të kretari kohendit në zyre, tentativ për sunë fizikë. Asë jo në të mandë, ma. Ne e vëna kam sërmu në e fizikisht, ta është edhe me zyrën e kryetarit për ndohë kjo, kjo është më lefë. Në basë më lefët, shka zbonë? Rren, ushqen, shpifje, agun media, patëm një këshiltare, qëtash, e cila, lajfët që të kërë se anësën. Kemi preshërokom e cila e qëtë. Medjet e tjerë jam tëftuar, kam qenë tëftuar, jam të lirë në marë pjesë. E jo, ma mje se unë e një finisë u këmë. Marë ta, ajo është vecë. Ajo është vecë. Vecë, më këmë thonë në këmë arë, më falë, që për ndërprejt. Ajo është vecë për mua. Personalisht, kjo është qëndimi jam personal, është vecë. Ajo më në bërë shaki, pëse s'ki për më tonë i ma kamerët, a shatë kanë faj unë. Shatë kemi në faj, shatë kanë qëteti faj. Unë e pas në qitë shqiptar një bungë. Tre lajme në gjithë, po me nëmë se më banë mua në shtybje, alo. Relax. A një friza alimu. A i s'ka më banë mua në shtybje, le e moti. Relax. A me dini, me rrena nuk matë popli. Popli matë me punë. Punë, në në kur që ishë qëtës këmlytë që tre vjetë jam këtu, veç punë po du, femelohet solidi. Po nësot 70 vetë qëtash, me kontrata, me kejtë. Këta asë një fjallë a vërdinë nuk e kam përta. Mësit e kanë shajtë një vetë e gjimës. 144 ponturë në vitin e kalun kemi themelu kontrata në biznesi për me subvencionëve të cëtë na e këmi dhonë. 25 milion dinar pare në Ministrinë në Prishtinë e se në shpërndajten subvencionë për bëjqësi. Kemi punësu 30 vetë të rinë në administratën komunale. Dhe të gjithë të tjera, këtu në si vjenë të mërë, ku që ishtë qëtër, shka? Ju s'po diri me punu, po ti ka një ki punësume. Cëllën kompani e ki pruti? Sha ki punë në zonën në Israele? 20 vjetë në karnej. A të vazhdojë të flasë në përbashkimin të tare? Që e ndrojë, që tash, që ndrimi, e ndrojë. Mas 15 rrena. Rrenës. A nuk të lerojmë këto rajna. Nuk du që qyteti jonë o qytetarë tonë të gënjen një pas një vite me radhë. Ky pushtet lokal është për të shërby poplit. A është të bo super? Jo!
Smutet më kom perfekt, nësi që 20 vjetë bu nuk është bërë dhe na e kemi trashëguar, dhe është hajde ta qesë më vi për një vjetë, një vjetë, apo 4 vjetë. Shkojnë ka dalë to. A është në rrugë të duhur? Po! Që këtë opozitën e përdu? Unë e përdu opozita që të me qene dhe cilë dhe hej, në regullë është kërkej, por, kini kujdes, ta kini parasysh, e kam një përvuje, kam një informacionet të kaluarë, edhe këtë inkuadronat të mene. Ne e kina bërë, në këtë bugjet, në këtë ribalans, ideje në opozitës e kina marë parasysh, e kina ndajt investimet të cilët vinë nga kancelaria për investime publike, nga zyra për investime publike, i kina dojt në kolonë dhiti, ka qenë propozimin e dërit. Aje, e ka tepru normalisht që ka qenë, aje ka thonë nishtë në bëndin shtibili. Aja do ka që vërte. Ato e në investimet të cëtë në bojmë, për të cëtë në pagujmi të dëshë, në cërnë organi, pagujmi edhe projektin. Në kemi të dalëra, pra du të mi kalkulua edhe të hyrëra, por hyrët nuk bojnë direkt në qyrëllëveri, bojnë direkt të punë kryërësi. A ma kina dojt në tabelë veti, kolonë veti. Që si opozitë në përdojmë, jipni propozime konstruktive edhe vazhdojmë të rëngurëm. A me dojë këto, mi anis, jo ju jini kundër informimit publik, jo jini të dhëmë bare këtije dhe atije. Këto punë këtë, gishtë, një gishtë e katoritëna, tretë e ka jo shkojnë. Ju keni bo 20 vjetë që këtare, mos e në reflektor psikologjinë të ndë në nëjnesh, në nuk jemi ashtu, në nuk jemi ashtu. A imi të punu në drejtim që me qenëm hala ma profesional, hala ma transparent, hala ma të afrët me qëtëtor, hala ma shërbys, edhe hala ma punus. Edhe të më thoje më të kush që të trebet të fundit nuk u punu. Gjdo qëtëtor që e vetë, pavarësi shaka këtu, e ti, që të trebet të fundit, kur ma shumë nuk u punu, se sa ma herë, në krasin proporcionale kam fjallin, se 20 vjetë, 20 vjetë janë shumë. Ka asim proporcional, tre projektet ma kërësori kemi realizuar. Si vetë realizuar projekti strategik i zonës industriale. Nuk po du me të gjatë më shumë, po në mendoj që demokracia e ka të vetën, që mjelon lirien e opozitës, por, ata rraga e tha pak më herë, kemi drejt na si opozit me dyshu. Më regull, edhe na si pozit, keni drejt me dyshu në ju. E anda kemi drejt me dyshu në qëllimin e seancës e sotshme. Këta pin vakt e kam pasit me dalë. Hajde ti në pak, bële, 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 dalë. Sa është këmë rejë? Ti kërë të vesh në seancë, hajde të sinqerë. Bojë politik, a mund të vërim. I kam kërku që një vjetë në gjithë në kam kritiku për raportet e drejtoreve tonë. Kër ka atë puna që tash me diskutu raportet, ku jam? Rakmija e ka diskutu se disa herë bugjetin, kër ka atë puna me aprovu, s'ka qenë prezent. Qa si jam ta? Qa si jam ta? E unë atë am respekt për qëtëtarët të mi, edhe të samijes, të cilët pidurohen që të orë në mënyrë ma briljante. Seriozisht, nuk ka shkolla, unë e parë në sporni këtu në kodala, vete se sënë pidurohen. Respekt! Për qëfar arsye? Se po ka, ku jeni edhe ma tri, po ma të përvojshëm dhe ma njerës. Seriozisht po, edhe ma tri, edhe ma të përvojshëm, edhe ma njerës, për shkak se e keni kuptu shë është procesi përgjishëm, jo partjak. Jo procesi partjak. Se ku qkoj e procesi përgjishëm, nuk është interesant për partijet. është interesant që qytetarë në përfitu, jo partijet. E në qoftë qytetarë duhet të në vëtu edhe një herë, Bërëm i kortë, nuk është shkoni për problemi. Qovë që jo, edhe e bërëm i kortë se, kjo është demokracia. Shqoqirëmi rahat, qytetarëmi bëj ftesë, minë me relax këtë më abetë që ndodhe sot, minë jënë më abetët të cilët i zhvillojnë këta kamë prish koalicionis, kamë prish koalicioni, edhe ato minë me relax, nuk prish në këto koalicioni, mundohon me prish njerëzit koalicioni, po shqoqirë zotit, apet qërë njerës ka të cilët e forcojnë koalicionin, këtë qëllimi është me qënë që këtë proces dhe rinë fund, qëllimi të gjithë neve është edhe aty në të cilët ka alë maherët, po alë mahon që ta qojnë që këtë proces dhe rinë fund, ta realizojnë këtë vizionin tonë, mos përfitojnë për vetë vete, po të japëm për vetë vete, edhe une
garantoj për këtë, edhe për çdo kandidat në partinë teme, që na japi një vetë vetës, na kontribuojnë në këtë vetë, ta mundohemi me shërby këti vendi. E në qovë se dukush, dhe një qytetarë, e ka një informacion, të organit jeni. Unë të më kalëzoje mua, që kjo është konkret, edhe unë i marë masët e duara. Ja vë garantoj që i marë masët e duara. Që në këtë drejtim, kej qytetarë vërë në rahat, partneri koalicional gjithashtu, edhe partia jonë qytetarë, mirë kam shku, për arsye se jam të evrej që jam opozita në proces të vendijes të tërë që asë në janë po.